kalueshme, pavarësisht se ne kemi filluar të bëjmë edhe pjesën estetike për ambjelljen e pemëve, për ta sjellë në të njëjtën pamje siç ka qenë para se rrugat hapej, por nga ana tjetër duhet pasur parasysh që të gjitha këto kantiere përfundojnë në qershorin e vitit 2024 plotësisht për të dorëzuar për përdorim nga të gjithë automjetet dhe të gjithë qytetarët. Sigurisht kemi distanca të shkurtuara. Sot këtu ku po ecim, kjo është gjurmë totalisht e re. Në bërë sa nivellime këtu e të mbjellë e të gjërë e qëtë? Pa tjetër, në disa nga vëndet i kemi bërë. Kjo është këtyr segment i ri, i orikum Dukatit. Pra, këtu e re, ha? Kemi ndjerë kur shtratin e lumit, kërësisht në të zonë. Dhe për thënë drejtën, ku edhe pamja është shumë e bukur, pa ajo ashtu siç dhe ju u that, ne do bëjmë gjithë pjesën ambientale dhe temit që ne do ta sjellim në gjithë parametrat siç ka qenë më parë. Po, rruga vjetër, ku është? Ja. Kështë si për... Atë ke kamionësina në gjithët lartë, janë lartë pare, kamionësina të shkojnë dhe në gjithëshin e vërtën. A vetëm me këto rrugë, kemi kërëtojnë gjatë në 6 kilometra. Dhe 6 kilometra vetëm rrugë, po dhe siguri dhe si të vive. Po, dhe shpejtësia është komplet tjetër, dhe atje ku atje ishte. Pati ishte në një zonë që rëshkiste shpesh, pra dhe kishte nevojë gjithmonë për mirëmbajtje, dhe më shpati afër Dukatit të lartë, është shumë i rrezikshëm. Për të arsye kemi zgjedhur të kalojmë në shtratin e lumit, dhe për të ulur si kuat për shkak të mirëmbajtjes, por edhe për të pasur një thjeshtësi më të vogël. Proj, për edukatin i cili në këto momente nuk është se ka shumë prurje, për të ndrejtën, për gjatë dimër të thet në një shtrat lume. Në jemi të një segmenti që bërë dalja për në më lidhe me rrugën e vjetë dhe me zbitim edukatin, dhe duke njësë kemi pendencë për 7%, ne këtu kemi të lirë me 3 kursi. Është e hapur, po është e aksesushme, po si shta më është në kushtet e kantierit. Pra ne, si gjithmonë, duke qënë se i hapim në fillim të sezonit, kërkojmë edhe ndihmën e policisë rrugore për përmbushur të gjithë detyrimet drejtues të automjeteve për sa i përket sigurisë rrugore. Këtu jemi në kushtet e konglomeratit, pra në përfundim, mbasi të jenë mbyllur edhe gjithë veprat e artit që i shikojmë këto momente, mbasi të jenë mbyllur edhe pjesa e bimësisë, e cila siç thamë është një pjesë shumë e rëndësishme e projektit, atëherë ne do kalojmë në tapetin e asfaltit që do jetë, do të thonë, mbyllja përfundimtare pasi të kemi mbaruar sezonin. Kemi në tokë është për kantierin. Për që nëse jemi vazhdimisht në punë dhe kemi rritëm shpejta, që jemi marë masës të vendosim tabelat të vendosarë dhe të vetë. Më pas kalëm segmentin Palas Dërmi. Tani pasi kemi kaluar tunelin e Llogaras, që pa dyshim ka pasur një progres shumë të mirë, tashmë është niveluar edhe dyshemeja, punohet me gjitha pjesët e tjera të cilat janë të rëndësishme, do fillojmë elektromekaniket për pak. Këtu jemi në segmentin tjetër, segmenti Palas Dërmi. Një segment tashmë i përfunduar, i hapur për të gjitha automjetet. Kemi akoma grupet e punës të cilat merren, siç e shikoni, me pjesën e bimësisë, me nivelimet ndryshme, pjesën e të gjitha veprave të artit që kemi në ndërkohë, dhe duhet parë gjithashtu që kemi edhe një kursi të lënë kryeministër në krahun e djathtë. Sa është gjërësia e vis? Në krahun e djathtë kemi lënë 3 metra të gjërë, pasi të përdoret për pistë këmësorësh, për bicikletat dhe për lëvizjen e normet të zonave të banuara për mësaksuar nga rrugën. Kërdo që të lëvizin këmbë ose ka nevojt për të lëvizu me bicikletë, e kam të kollaj të lëvizu me i në krahun e djathtë. Nërkohë kemi për dhe një darje për të bërë më të pranushme me mjedisin që pjesat trotuarit ose që si që e në pjesë tërmetroshe me rrugën e kësu e të bëjt e gjitha me gjithë përinë që të është krau tjetër. Pa, Olandra, Selvina i krau, Olandra, Selvina krau tjetër, pridhën rrugës pamjen e vetë, po ka krau tjetër dhe kushdo që ta përdori në bicikletë, me këmbë ose dhe me mjetët tjera të vogla, të jetë në mjetës të ambientit. Kjo është një rrugë e cila kryesisht ka shkurtuar 3 km në distancë, por në kohë gati 20 minuta, pasi vetë aktivitet. Ja. Që ishte sipër. Ai ishte nga koha i ngushtë, kalonte mes zonave të banuara, dhe vend parkimi pasi biznesi të krahat rrugëve e shfrytëzonin dhe automatikisht krijonte problematika. Me këtë ne maksimumi një ditë normale ecim për 7-8 minuta ne kemi dalë nga palasa deri në Dërmi, edhe pse është 4.7 km. Pasi të bëllemi parkë të denës
duhet thënë që e gjithë pjesa është monitoruar javën e fundit, pra se kemi rreth një javë që e kemi hapur dhe trafiku praktikisht nuk ka pasur për asnjë moment bllokim të rrugë. Domethënë ka qenë gjithkohon një trafik i normalizuar, edhe të shtunën të dielën e kaluar që ka pasur një ngarkesë shumë të madhe, megjithatë nuk ka pasur bllokime, pra është një rrugë e cila ka funksionalitetin e plotë. Në ndërkohë diçka e rëndësishme që duam të themi kryeministër është që me buxhetin e vitit tjetër kam kërkuar prej Ministrisë për Infrastrukturën dhe Energjisë ka kërkuar nga RSH-ja që të nisim më njëherë studimin për vazhdimin e kësaj rruge. Siç e kemi diskutuar dhe bashkë, duke qenë se zona turistike po vazhdon zhvillohet edhe më tutje pra nga Dërmiu dhe nga Imara, parashikohet që kemi një rrugë të re e cila do të dalin në nivelin e kodrave, pra pa prej kur vijën bregdetare poshtë dhe do të lidh gjithë pjesën duke bypassuar kështu edhe pjesën e Porto Palermës, e cila është një zonë që ne synojmë që ta zhvillojmë nga ana turistike e tjerë. Kështu që vitin tjetër, në fundim të 2024, ne të kemi studimin e plot për vazhdimsinë e rrugës, e cila gjithë synimi ynë është që ta rrim dhe ta lidhim deri në Saranë, pra duke e lënë gjithmonë si një alternativë rrugën e vjetër që zbret në det, por duke krijuar një infrastrukturë tre kategorisë C, ashtu siç është dhe kjo rrugë, për aksese më të shpejta nga njëri qytet në tjetrin. Ja, po është shtesa finale. Kjo është konglomerat. Jemi konglomerat, për sa kohë kemi vijën e verdh, pra që e kemi gjithmonë për treguar që jemi në formën e kantierit. Do kemi edhe dy shtresa apo një shtresë? Edhe dy shtresa tjera, të cilat do t'i bëjmë patjetër për fundim sezonit, pasi ishte pamundur ta mbanim këtë rrugë mbyllur. Rruga e vjetër krijonte një trafik të jashtëzakonshëm që askush nuk kalonte dot, sidomos premtë të shtunë diet. Vetë numrat që kemi në aeroportin e Rinasit tregojnë që bumi i turistëve është i pa diskutueshëm këtë vit. Por sigurisht bëhet fjalë që shumica e tyre shkojnë në zonën e Durrësit, një pjesë e tyre shkojnë në veri, por nga që ne shikojmë ka një pjesë të madhe që vjen në zonën e Jugut, Florë, padyshim, po sidomos tani edhe me gjithë akseset e reja të infrastrukturës edhe në zonën e Palas Dërmiut, kështu që ishte nevojshme ta hapnim. Megjithatë, kjo është një rrugë në kushtet e plota të sigurisë, siç ta e visi edhe për segmentin e mëparshëm, pra ato që vizituam, të Rikum Dukatit, të gjitha sinjalistikat, të gjitha tabelat që ne shohim janë përfundimtare, nuk do ketë më ndryshim. Flitet vetëm për tapetin e asfaltit. Do jemi tek rreth një park, është dalja për në Trimatë, dhe kemi trajtuar dhe këto me si zonat e gjithëruara, pra që kemi sa më histor me mjetisnë dhe mund kemi problematika në qasi që kemi ndarë ambientit. Tu vazhdohet punohet në këto momente, si që tam kemi detaje të vogla për cilat të punohet, që është kryesisht bimësia, por edhe veprat e ardhit dhe sidomos sinjalistika, por pa penguar fare trafikun. Është komplet një rrugë krahasim me tunelin e asaj rrugës tjetër nëpër gjithë banesa dhe shtije dhe fshatrave. Kjo është komplet gjë tjetër. Sa po kaluam mbi kalimin e Drimadës, po? Kalon fluksin më i madh i pushuesve pasi është qasje, pra tendenca e njerëzve është që të gjejnë daljen e parë të shkojnë sa më afër drejtës më së shpejti. Pastaj zona tjetër që është dalja e Dërmit ka ngarkesën e vetë sa rrugë, po merr dhe ngarkesën e fshatit Dërmit, të gjithë Dërmiu është sipër, ata e kanë pikën më të afër që besoj të jaku i kemi bërë muret mbajtëse të rrugës sekondare. Dhe vazhdojmë me mbjellin e bimësisë, kemi mbjellin pra në vazhdimësi deri kur të kemi të gjitha të zhvilluar. Në fazën tjetër parashikuar që thamë ishte dhe krau i fjallë që është të rjetë më tepër frekuentuar pasi të shërbesin një shqiptore e gjithë zonës e Prekut. Kjo është një projekt që e kemi me FSHM praktikisht, duhet a themi këtë gjë, pra kjo nuk do jetë një pjesë që do të operohet apo
apo do të vazhdohet nga Arashoja, por duke qenë se deshim të ishim sa më eficient me projektin, pra në hapjen ton të rases, ne kemi punuar që të linim edhe këtë koridorin 3 metra, ku më pas FSHZ, si pas gjitha programeve të zhvillimit, do të vazhdoj, pra me një pistë vrapimi, me një korsi për bicikleta, edhe një trotuar i cili do të shërbej për këmësorët. Kështu që duhet të dhon këtyre 4 kilometrave mundësinë e një lungomare e cila nis në Palas dhe mbaron në Dërmifsha. Siç po e thoja edhe më parë, sqarojmë pak koordinatat për sa i përket studimit që do bëjmë. Pra studimi që ne kemi plan të vazhdojmë me buxhetin e vitit 2024, do të nis nga cila pikë dhe deri në cilën pikë. Pra ato që tham duke lënë rrugën e vjetër si një rrugë alternative dhe duke ndërtuar rrugë të reja, të cilat shkurtojnë të gjithë distancat midis qyteteve. Ne përdornim, është mbingar kur tani ne mundohemi që me rrugët e reja që hapim sipas paraprim shqytimeve të reja që do vinë nga deti, pra shqytime turistike, po dhe afërsisht në zonat e banuara, që do mundohemi të kemi një pikë lidhje e cila nga pika ku mbaron hyja që është hyja e Dërmiut. Kjo mbaroi shpejt, sa kur e filluam këtë, ne filluam. Kjo ka mbaruar për një vit e gjysmë dhe ne po pra ne kemi filluar në fillim të vitit kaluar, duhet ë. Po ka mbaruar shumë shpejt. Këtu jemi afër Dërmiut. Dalja e Dërmiut dhe rrëfrullimi dhe tham do të vazhdojmë dhe do dalim mbi kodra në mënyrë të tjilë që mos kryem problematika a dhe zhvillimeve eksistuese po dhe zhvillimeve të reja që kemi. Këtu kemi vështirësin sigurisht të shpronësimeve pasi kemi problematika dhe me mbivendosjen e pronës, tani shpresojmë edhe me digitalizimin e kadastrës puna do tjetë shumë e letë, kemi një bashkëpunim të shkëlqyer do të toja muajt e fundit me kadastrën për sa i përket të gjitha dosjeve dhe gjithçka e tjetër që na duhet për shpronësimet, megjithatë zona e jugut mbetet një zonë sensitive, ndaj edhe zgjidhja për të kaluar në përkreshtat e kodrave me vazhdimsinë e rrugës është një nga zgjidhjet më të mira besojmë që s'do ketë as impakt financiar shumë të madh për shpronësimet. Shumë faleminderit. Tani do të bëjmë edhe rishikimin final të kushteve të ndërtimit sepse duhet të rrisim shumë kapacitetet hoteliere dhe të ulim shumë kapacitetet rezidenciale. Dhe jemi duke e finalizuar me Mirelën dhe me një grup ekspertësh që kemi marrë plus edhe me konsulentë suaj në mënyrë që të rritet mundësia për të prit njerëz edhe për të pasur më shumë turistë, që tani kjo është të pozëshmëri e platforma e rejë që të dhe gjitha lehet që të djabi me këshirin këtarë drejtorit në vipë e detarë tjenë me kushte shumë forta për kapacitetet hoteliere më pa. Mirë, është duke vijuar kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga zëvendës kryeministra dhe njëherë është ministra e infrastrukturës dhe energjisë zonja Belinda Balluku. Janë duke inspektuar punimet në akset Orikum Dukat dhe Palas Dërmi, teksa në kahun tjetër vini re është zoti Gazmend Barri dhe gjithë opozita në fakt që prej disa minutash kanë bllokuar foltoren dhe kërkojnë me do e mos kryeministrin në parlament për interpelancë. Kjo është aktualisht ajo që është duke ndodhur. Në njërin kah, siç u thash, është e gjithë opozita që prej nisjes së seancës parlamentare që kërkojnë me do e mos prezencën e kryeministrit Edi Rama për të dhënë sipas tyre llogari për gjithçka ka ndodhur javët e fundit, madje po të vini re në disa raste janë përpjekur t'ju shpjegoj në plane më të gjëra, duket edhe foltoria se si është rrethuar nga disa foto të qeverisë për të cilin kanë akuza të drejtë për drejta opozita dhe kërkojnë duke ngritur zërin dhe në disa raste duke bllokuar foltoren përgjigje nga kryeministri Rama për një sër akuzash, ndërsa në kaunt tjetër vini re kryeministri Rama ndodhet bashkë me zonjën Belinda Balluku duke inspektuar punimet në akset Orikum Dukat dhe Palas Dërmi. Në një moment kur e gjithë opozita e kërkon kryeministrin në parlament, ai ndodhet në kaunt tjetër duke ndjekur punimet në këto akse. Mirë, shkojmë për pak çastet e zoti Gazmend Bardhi, teksa në vijim shohim më pas edhe inspektimet që vijojnë në kaunt tjetër. I shohim pak të dyja.